Një operacion është finalizuar nga policia dhe agjencia mbikëqyrjes policore në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, operacion i cili është zhvilluar nga dita shtunë deri në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele. Sipas autoriteteve, në pranga ka rënë përgjegjësi i doganës Ardi Tabria, doganier i kontrollit fizik Eliot Shurdhaj, ndërsa u shpall në kërkim një tjetër punonjës i doganës Arben Marvataj. Në kërkim gjithashtu janë shpallur dhe tre punonjës antikontrabandës. Policia ka arrestuar dhe 6 shoferë të mjeteve që kaluan madhrat pa dogan. Grupi hetimor kishte dyshime se doganier dhe efektiv policie ishin të përfshirë në skema korruptive në lidhje me procedurat e parregullta të zhdoganimit të mjeteve dhe të madhrave, duke përfituar shuma të mëdha parash. Gjatë orëve të operacionit janë konstatuar një trajder, 4 kamion të tonazhit të rënd, si dhe mjetet e tjera të mbushura me madhra që kaluan pikën kufitare pa kryer kontrole, si dhe duke u shmangur pagesave të zhdoganimit. Ndërkohë vijojnë hetimet për të zbardhur nëse ka dhe zyrtar të tjerë të përfshirë në këtë skem korrupsioni.